Për të dytën ditë me radhë, banorë në qytetet të ndryshme të vendit kanë dalë në protest për përmirësimin e kushteve të jetesës. Të mbështetur dhe nga opozita, minatorët në Bulqiz kanë protestuar për kushtet e rënda të punës, çmimet e larta si dhe përritjen e taksave. Ata kërkuan uljen e çmimit të karburanteve si dhe hapjen e vendeve të reja të punës. Janë vetëm 20 ose 30 vetë që vjedhin djesën tonë, që i kanë minjerë private, tjertë janë këtë punëtorë të shtipën, janë nuk u ditë pensioni. Në Shkodër, qytetarët blokuan akset hyrëse të qytetit. Edhe këtu, protestuesit kërkuan uljen e çmimit të karburantit si dhe uljen e taksave në përgjithsi. Edhe një ditë më parë, banorët dolën në protest disa orëshe në Vlorë, Shkodër, Korçë, Fier. Ata thonë se do të vijnë protestat e tyre derisa qeveria t'i dëgjojë.